Departamenti Amerikan i shtetit tha se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar me Washingtonin sa i përket shpalljes së mbrojtjes civile dhe brigadës së veriut të organizatave terroriste. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha gjatë arsyetimit të vendimit se këto dy organizata që veprojnë në veri paraqesin kërcënim serioz dhe të drejtpërdrejtë për rendin kushtetues dhe sigurinë në Kosovë. Ambasadori amerikan në Prishtinë ka deklaruar se letra 8 senatorëve amerikan drejtuar presidentit Joe Biden do të duhet të jetë shkak për shqetësim për të gjithë. Jeffrey O'Venier duke shpjeguar se senatorët ishin të shqetësuar me situatën në Kosovë dhe kërkuan për shtëpi së bardhë, ndërhyrje të menjëhershme, u shpreh se deri tani qeveria e Kosovës nuk i ka marrë përbazë kërkesat e SBA-s për shtensionimin e situatës në veri. Kryeministri Edi Rama ka konsideruar një lajm të mirë progresin në lidhje me idenë për një konferencë në niveli të lartë deri në arritjen e marrëveshjes së plotë për zbatimin e planit franko-gjerman mes Kosovës dhe Serbisë. Në një postim në rrjetet sociale Rama u shpreh se rajoni i Ballkanit nuk mund të merret zvarr nga një konflikt që sipas tij është i kot dhe absurd. Kryerët e Bashkimit Evropian u mblodhën dje sot në Bruksel për një takim që në fokus do të ketë progresin e integrimit të vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, situatën e sigurisë në Kosovë dhe progresin e normalizimit të marrëdhënieve në Kosovë-Shqipëri. Në këtë takim pritet të përcillet njëkohësisht edhe shqetësimi nga tensionet e rritura në veri të Kosovës. Ish-zëvendësministri i jashtëm i Shqipërisë Edi Tarxhi ka reaguar në lidhje me propozimin e kryeministrit Edi Rama për organizimin e një konference të nivelit të lartë për Kosovën dhe Serbinë. Tarxhi ka thënë se Kosova s'ka nevojë për një Dayton. Tarxhi ka shkruar se Kosova është shteti i pavarur që është njohur nga 115 shtete të botës dhe se pavarësia është vulosur nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Kreu i delegacionit Partisë Socialdemokratë të Austrisë në Parlamentin Evropian, eurodeputeti Andreas Schieder, ka reaguar për masat e BE-s të planifikuara kundër Kosovës. Nuk është e pranueshme të jeshtësh për Serbinë, ndërkohë që vetëm Kosova bëhet përgjese për depërshkallëzimin. Një proces serioz dialogu duhet të ndërmarrë masat e qarta ndaj Serbisë, deklaroi eurodeputeti.